Në Shqipëri, Prokuroria e Krimeve të Rënda në bashkëpunim me policinë bën të mundur sot sekuestrimin e një sasie prej 1 kg kokaine të nisur nga Amerika Latine, si dhe arrestoi 3 persona, ndërkohë që hetimet përfshin edhe disa persona të tjerë. Lënda narkotike është nisur nga Panamaja e fshehur në një motorino përmes postës së shpejtë dhe ka pasur si destinacion paraprak Tiranën me një adresë të Reme. Sasia e drogës që është sekuestruar është e llojit kokainë në masën 1 kg. Ajo ka qenë destinuar për tregun e brendshëm dhe një pjesë e saj do të trafikohej më pas në një shtet tjetër të Evropës Perëndimore. Hetimi për këtë trafik ka nisur pas sinjalizimeve nga Anglia dhe më pas bashkëpunimi ka vazhduar edhe me autoritetet amerikane dhe ato italiane. Kokaina e nisur nga Panamaja është drejtuar fillimisht për Shtetet e Bashkuara, pastaj ka mbritur në Itali dhe së fundi në Tiranë. Personat e arrestuar janë vetëm pritësit e drogës. Kjo është hera e tretë brenda pak kohe që sekuestrohet lëndë narkotike e nisur nga Amerika Latine dhe sipas autoriteteve shqiptare, tregon për një rritje të tregut të përdorimit të kokainës edhe në Shqipëri. Po sot policia njoftoi për sekuestrimin e një sasie prej 43 kg marijuane dhe arrestimin e 6 personave të tjerë, antar të një rrjeti për shpërndarjen e kësaj droge në kryeqytet. Policia tha se kishte një muaj që po kryente hetime ndaj këtij rrjeti të trafikut të lëndëve narkotike. Qëndrojmë në Shqipëri, Akademia e Mbrojtjes Spiro Mojsiu në Tiranë po zhvillon një kurs të lartë studimesh me pedagog të njohur të NATO-s, nga Italia dhe shtetet të tjera antare të aleancës. Studimet po ndiqen nga një grup i madh studentësh dhe zyrtarësh nga Kosova, Bosnia, Serbia dhe vende të tjera të rajonit. Akademia Shqiptare e Mbrojtjes vazhdon reforma në përputhje me standardet e NATO-s, duke ndjekur njëkohësisht studimet, misionet paqëruese dhe mbrojtjen e qytetarëve nga katastrofat natyrore. Korrespondenti ynë Ilirana Golli njofton nga Tirana. Akademia e Mbrojtjes e Shqipërisë po organizon këtë vit kursin e lartë të sigurisë dhe të mbrojtjes me pjesëmarrjen e profesorëve të NATO-s dhe ekspertë vendas dhe atyre nga rajoni i Ballkanit. Kursi është pjesë e një kolegji shumë vjeçar, por për herë të parë këtë vit është shënuar një numër i madh pedagogëve më të njohur nga vendet e NATO-s dhe diplomat do të kenë nivelin e njëjtë me ato të akademive të aleancës. Përveç updateimit të materialeve, ne kemi bërë edhe një rikompozim të pjesëmarrjes së lektorëve. Lektorët janë nga Italia dhe kjo është arritur falë bashkëpunimit të Akademisë Mbrojtjes me Institutin e Studimeve të Mbrojtjes të Forcat NATO-së të Italisë. Kemi lektorë nga qendra Marshall në Gjermani, që është një qendër gjermano-amerikane. Kemi pas lektorë edhe nga vendet e rajonit, nga Malizi, nga Maqedonia, kemi pas nga Kroacia, kemi pas një numër ambasadorë shtuar, si për shembull ambasadori i Mbretërisë Bashkuar, ambasadori i Italisë, ambasadori i Hollandës, ambasadori i Malizisë, Maqedonisë të tjerë. Një nga veçantitë e këtij kursi të lartë për sigurinë dhe mbrojtjen është edhe bashkimi në një cikël të veçantë studimesh të studentëve dhe zyrtarëve që kanë ardhur nga Kosova, Serbia, Bosnia, Turqia, Shqipëria apo Maqedonia. Suksesi kësaj nuk ishte vetëm i joni, por është një frym që po vjetrën në gjithë rajonin tonë në këtë kuadër të mbrojtjes dhe sigurisë. Ne jemi e quajmë dhe suksesëm dhe kryesisht, siç e përmendëm edhe ju nga vizita që patëm në Bruksel, la një shije shumë më pozitive se herët e tjera, pasi për herë të parë ne kemi studentë dhe nga Kosova, dhe nga Bosnia Hercegovina, por edhe nga Serbia, të cilët janë lulur në tavolinë, flasin problemet e sigurisë dhe të mbrojtjes të rajonit tonë në një nivel pothuajse europian. Komandanti Kristaj Xharo thotë se Akademia e Mbrojtjes është krenare se deri tani mbetet i vetmi institucioni i akredituar nga Ministria e Arsimit për standardet e larta të arsimit universitar dhe pasuniversitar. Ai thotë se aty po përgatiten drejtues të lartë në shumë fusha, qysh nga operacionet e terrenit dhe deri në zyrat përfaqësuese të aleancës. Shumica e ushtarëve që kanë marrë pjesë nëpër misione, nëpër shtabet e NATO-s, nëpër përfaqësi, sot janë pedagog, janë të stafit akademik në Akademinë e Mbrojtjes, por edhe pjesa më e madhe e akademisëve që kanë studiuar në këtë akademi sot ndodhen në për operacione, ndodhen në përfaqësitë tona në përfaqësitë tona në NATO, në Bruksel apo në Mons, në ACT apo në Napoli, njëkohësisht edhe në për operacione. Reforma strukturore dhe akademike pas antarësimit të Shqipërisë në NATO e kanë vendosur ushtrinë shqiptare përpara një seri sfidash. General Brigade Agim Lala, drejtues i Komandës së Doktrinës dhe Stërvitjes, thotë se krahas studimeve dhe misioneve të ndryshme, ushtria shqiptare po qëndron tani për herë më pranë komunitetit qytetar për ta ndihmuar në emergjenca. Këtë vit ne patëm një përmbytje të madhe në zonën e Shkodrës, një përmbytje e cila do të destabilizonte çdo ushtri tjetër e cila në qoftë se nuk do të ishte organizuar, nuk do të mund të zgjidhte ato detyra aq të vështira dhe aq të mëdha që kanë në sezonin e përmbytjeve.
Pra, me këtë do të them që sfida kryesore e kësaj komande është që të parapri të të gjitha operacionet të mundshme që do të kryej ushtria shqiptare nesër. Nëpërmjet reformimit të sistemit arsimor, nëpërmjet reformimit të trupës pedagogjike, nëpërmjet reformimit të bazës materialet didaktike. Shqipëria u pranua antarëme të drejta të plota në NATO rreth një vit e gjysmë më parë pas disa vitesh pjesëmarrëse në programin e partneritetit për paqe dhe kartës Adriatic 3. Ushtria shqiptare ka shtuar pjesëmarrjen e saj me trupa speciale luftuese në disa misione si Iraku apo Afganistani dhe tani ka disa njësi të veta të dislokueshme për misione paqëruese. Për Zërin e Amerikës, Ileriana Golli, Tiranë.